Dy zyrtarët e lartë arëbër Mazniku në nën kretari bashkisë Tiran dhe ishë ministri bujësisë Niko Peleshi janë pyëtur nga Prokuroria Tiranës si persona që kanë DNI për rethanat e etimit në lidhje me pagesën e një fatur e hoteli nga një biznesmen dhe futjen e pesticidit silicon mix në teritorin shqiptar. I pari që u paracit në Prokurorinë e Tiranës të kësa ora shënoj njëmbëdhjet, ishte Mazniku, për të cilin Prokuroria kryen hetime nëse ka shkelur ligjin të kësa biznesmeni shkëlqin fusha i ka paguar ati një fatur hoteli në Barcelon. Këto hetime nisën pasi në media o publikua fatura dhe partia demokratike akuzoi Maznikun se kishte shkelur ligjin. Numri 2 i bashkis tira në dali pas deklarime vë shpres se ju përgjish prokuroris për të hedhur dritë mbi Baltën dhe lajmet e rreme. Besoj se mënyra më e mirë dhe gjëa më e mirë për të bërë për gjithë balhetsit, gjithë gjobë edhe gjithë ata që merën me fake news është që të japim drecis informacionin si pas anës dokumentarë dhe më drejtë dhe më pas të japim mundësi drecis, drecis që të sepse vëdhe me vërteta është ajo që e mund të lajmet fake, baltën, zhurmën edhe gjithë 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 tjera. Ndërsa ishë ministri bëjësi i cili nga media është akuzuar se ka lejuar futin në treg të pesticidi Silicon mix U paracit në prokurori në orën 12 pa prani e një avokati, por në përfundim të deklarimeve përjetjes së medjave, ju përgjishve të me miru pafshim. deklaruat, par silikoni mix.